Stupid. I'm stupid. What's up, dog? Doing a nice big gamorin do më thonë ti hypës tek gamorit si pra në ti të shkosh e ti ku duke shkun me ollë makinën e pa që më ha ndo pos ha ose të pak me haj unë do më thonë ha dhe pos unë kërë pos. Vllai këtu jemi ne. Kamoja. A dhe posi sigurt thënë ty ke posi. Ëh sa pas këtu shuaj. Yeah.